Ati ishe për të ble fletore, i s'gjeti dhe ngaqë s'gjeti në shpi të ka rrah. Me kllashën e derës, para fmive. Atë të tërhek me shku ka dhoma tjetër, në shpinë e prindve të mi. Në shpinë e prindve të mi, sepse në kohë prindët e mi ikën në Itali, emigrunen, edhe në shpinë e prindve të mi kosh. Kosh ka pe derën me shqenë, ka hek kllashën e derës, pjesën anësore, me te. Unë alaj kam të qeje. Të, të, të kryti, dhe më thonë, gozhdën, dhe më thonë, bë me ashtu. Seriozisht e ke. Të Aurora, kaq të pamundur e ke pas ti që të denoncosh, që të kërkosh ndihmë, që... Deri në 2012-ën, edhe unë kam ditë se denoncohet burri. Nuk e ditë si bëhet? Nuk kam ditë se denoncohet, nuk kam ditë se ka shpresë. A, nuk e ditë që bëhet, apo jo? Nuk e kam ditë se ka shpresë për mu. Më Ku e mësove pastaj që duhet të 2012 ishe në Shqipëri, po? Në 2012 kam qenë. Ke qenë në Shqipëri, dhe në 2012, sa vjeç i bie ke qenë ti? 25 vjeçë. 25 vjeçë. Dhe atëherë nuk e dishe se. Nuk e disha, kisha po njerëz, një... Njerëz pranë teje, nuk e shikonin dhunën që ti pësoje, nuk e... E shikonin, një kojshi edhe ka fol, edhe ka nodhë që ashtë rrah me te. Bejun që dunë në shpi teme, ka gjujt me tjegull, nanës të, do të thënë, e tu dash me gjujt djalit, i ka rënë nanës të nana për fëmin, i ka dalë përpara fëmin, edhe ka copët e kojshia jem, i ka la copët e në ballë. Me çfarë mënyre, si, si mendoje ti që do, do dilje nga kjo gjëja? Çfarë, çfarë për...